Quando a nossa cama, comunista, socialista, një incident të shënuar në teatrin Skamba të Elbasanit, teksa lu e shfaqja, ata hynë patrokitur. Me regjita Arman Boruz dhe me aktorët protagonist Alfred Trebicka dhe Rozi Kostani. I pranishëm në momentin e tensioneve në sallë, ambasadori OSB-s në Tiranë Floran Roning, e cilësoi të drejtë qytetarë reagimin e spektatorit. Shqiptarët të flasin për të kaluarën, të diskutojnë, të kundërshtojnë, për të hapin një dialog të sinqertë. OSB-a e jep mbështetjen që të ketë reagimin, prandaj këtë është edhe iniciativët të fillojnë të diskutojnë njerëz. Aktori Alfred Trebicka thotë se aktualiteti i shfaqjes shkaktoi reagime në sallë, pasi ata që hyn patrokitur do vazhdojnë ta bëjnë, por duke ndryshuar forma për petkun. Dakord, ata atëre që hyn patrokitur, po kujdesin ata që po hyn sot patrokitur, sepse kjo është më e rrezikshme. Dhe ajo revolta e atij qytetar që ishte, pikërisht kjo është. Unë doja t'ia thosha këtë gjë, po ai nuk po lindet domethënë që t'ia thosha, o njeri, ne kemi pikërisht për këta që hyn patrokitur sot. Se ata që hyn patrokitur dje, okej, hyn, e kryen ata s'kishin për të bërë. Tashi është puna që po këta që po na hyn sot patrokitur, edhe po na hyn shumë shumë se atë. E gjithë faqja ishte një skenë asaj çfarë kanë përjetuar shumë familje shqiptare në diktaturë. Dy aktorët protagonistë kanë përcjellë emocione në sallë përmes situatave që kanë sjellë aktualitetin tek publiku.